Policia e Kosovës për rajonin e Gjilanit ka raportuar për statistikat dhe ngjarje që e karakterizuan Gjilanin javën që e lan pas. Gjatë javës ka ndodhur 49 incidente dhe 36 persona janë arrestuar. Ajo që është shqetësuese është numri i aksidenteve në komunikacion, ku ka ndodhur 31 aksidente, 2 nga ta me fatalitet, 10 aksidente me persona të lënduar dhe 19 të tjerë me dëme materiale, por pa lëndime në njerëz. E këtë fakt e raporton edhe zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Gjilanit, Toger Ismet Hashani. Policia e Kosovës vazhdon të jetë në stop e përshëndruar dhe në punë preventive që të kemi sa më pak aksidente të trafikut. Ne dhe të gjitha institucionet e tjera relevante të sigurisë, por edhe ato të tjera shoqërore kanë bërë apele dhe vazhdojnë të flasin të gjithë vëzicit që të jenë të përmbajtur dhe ti respektojnë norma dhe shenjat e trafikut rrugor. Fatkesisht vazhdojmë të kemi aksidente, thonë fatkesisht vetëm se këtë javë kemi pasur dy aksidente me fatalitet. Një aksident shumë i rëndë në katron ditë të gjithë ka qenë në dalje të fshatit Pozhran, ku një femër e vetme duke drejtuar veturën e saj e ka humbë kontrollin mbi mjetin që drejtonte duke u përplasur jashtë rrugës dhe si pasojë kësaj përplasje fatkesisht ajo ka humbë jetën në vend të ngjarjes. Toger Ismet Hashani vazhdon të apeloj të gvozicit për kujdes të shtuar në trafik dhe të respektojnë regulat e komunikacionit. Policia Kosovës në vazhdimësi, përveç punëve që i bërë në teren, vazhdojmë të apelojmë në të trasë e gvozicit që të jenë maksimalisht të kujdeshëm, të respektojnë regulat dhe normat në mënyrë që të kemi sa më pak ose mos të kemi fare aksidente të trafik. Se nuk ka qetësi në komunikacion, tregon edhe fakti se për një javë në rajonin e Gjilanit janë shqiptuar 1125 tiketa gjobitse për vozicit që në ndonjë mënyrë kanë shkelur rregullat e komunikacionit e që janë në kundërshtim me ligjin për trafikun rrugor.